Edi Rama nuk e ka pritur mirë refuzimin e Lulzim Bashës për të bashkë-qeverisur pas 25 prillit. Këtij vendimi, kryesocialisti ka dhënë një arsyetim të pritshëm elektoral, që sipas tij, kreu i Partisë Demokratike nuk mund të mbajë asnjë qëndrim që mund të cënojë Sali Berishën dhe Ilir Metën. Përgjigja e tij është thjesht dhe vetëm pohimi i faktit që ai nuk është një lider. Ai nuk është një udhëheqës. Ai është udhë-ndjekësi i Saliut dhe i Ilirit. Edhe pse nga njëra anë e dëshiron Partinë Demokratike të Bashkë-qeverisë, nga ana tjetër alternativën e saj, e cilëson një rikthim pas në kohën e firmave piramidale. Rapush Xhaferi bashkë me Vebiun e Mesudën, sigurisht në udhëheqjen e Saliut, i quan shqiptarët në marrëzinë që të shisin baktit. I quan shqiptarët marrëzinë që të shisin shtëpit. Prandaj në 25 prill ose përsëri mbrapsh duke shkuar mbas ofertës lek, ose vetëm përpara pun. Edhe të enjten Lulzim Basha nuk ndryshoi qëndrim, duke ja mbyllur derën e bashkëpunimit kundërshtarit të tij politik. Dera e shumicës dërmuesit shqiptare është mbyllur. Ndaj kot ja gavite tek dera Partisë Demokratike, se nuk ka e nuk mund të kur bashkëqeverisje me Edi Rama. Ftesa e kryeministrit Edi Rama për të bashkëpunuar me kryetarin e opozitës Lulzim Basha vjen vetëm 10 ditë para zgjedhjeve të 25 prillit.